një kryeministër që po të dëgjoni butaforin kryeministri dhe të qeveris, ne jetojmë në vendin më të lumtur në botë, më të pasur në botë, kemi GDP-n pro capite më tepër nga Amerika dhe nga gjithë vendet e zhvilluara. Në fakt është krejtë e kundërta, Shqipëria po shpopullohet, ne jemi prezent, që jemi prezent në territor, shikojmë fshatra dhe qytetet të tëra që janë pothuajse bosh. Universiteti Vlorës, për shumë, që unë e di mirë dhe di dhe situatën, regjistrojnë student fiktiv dhe janë në shkelje të ligjit, që është një maskarallëk i madh dhe një fiktivitet i papar. Po shikoja që parë, më falë, që ditërisht një lajmë që ka ndodhur përmbytje në Spanjë dhe për shkak të fatkeqësisë natyrore, Zoti Rama thotë që do dërgojmë ca njerëz të ndihmojmë Spanjën. Para dy javëve u mbyt qyteti Vlorës. U bën miliona euro dëm dhe ky nuk u kujtua ta ndihmonte Vlorën. Ka vënë një tutkun atje të sjell nga Dubai që se ka kuptuar akoma që është bërë kryetar bashkisë Vlorës, jeton në Tiranë tërë ditën dhe vjen për të dalë foton Facebook me përgjegjësin politik dhe thon nga sot do filloj puna për të zhdëmtuar njerëzit, ndërkohë njerëzit kanë 3 javë në ditën e hënës. Kjo është problemi i madh. Ky nuk qeveris, ky qeveris me karikatura, me zgaravina dhe me batuta. E qartë. Mirë, zoti Suli, edhe diçka për takimin një ditë më parë. Për sa i përket takimit informal në hotel, ishte zgjedhja e zotit Belerit, mos ishte aty? Jo, fakti shumë i thjesht. Grupi eurodeputetëve ka qenë për shkak të organizimit të Parlamentit Evropian i ndarë në dy hotele. Mos të zumë emrat në gojë se janë... Ka qenë i ndarë në dy hotele. Një grup ka ndonjë në një hotel, një grup ka ndonjë në një hotel afër zyrave të kuvendit. Zoti Beleri ndonjë në zyrat e kuvendit dhe zoti Rama vajti tek ajo tjetra. Nuk ka qenë asnjë dhe nuk ka qenë takim i koordinuar. Ka vajtur zoti Rama, i ka paru, ka dhënë dorën, i ka thënë po ju shikoj, po bashkë nuk do të takojmë, sa shtojnë të mobet. Ka qenë rastësi që nuk ka qenë hotelin ku nuk ka qenë zoti Beleri? Jo, më ka qenë, zoti Rama e ka pas informacionit dhe ka zgjedhur që mos të shkoj atje dhe e ka evituar takimi, po, absolutisht që po. Të mos shkonte në hotelin ku ishte zoti Beleri? Po, pa tjetër. Dhe kjo ka qenë koordinuar. Pra, zoti Rama nuk donte të takonte. Zoti Rama nuk donte të takonte dhe po të shikoni ka një javë ose 10 ditë që të gjithë sejmenët dhe servilët e tij janë nisur që jo zoti Beleri një hidraulik, qa do bëj, qa... në të kundër zoti Beleri edhe sot vërtetoj kretë të kundër, të në kishte amendamentet e veta, kishte propozime substanciale dhe thelbësore për ecurin e reformave në lidhje me kapitull që janë hapur Shqipëris, dhe amendamente dhe propozim reformash të cilat i pranua dhe deputetet e partisë socialiste dhe u votua në unanimitet. Çka do të thotë që këta pavarësisht se është ajo batuta tek pallati 176, nuk e doje vanin magazinier bëhe krushk. Dhe ulën si çeço me Fred Belerin, eurodeputet, nuk e doni kryetar bashkie. Keni fjalën për takimin që janë zhvilluar edhe sot. Po, absolutisht një takim normal, një takim konstruktiv dhe zoti Beleri u ngrit në lartësinë e detyrës vet sepse nuk e barazoi ndjesinë personale të Fredi Belerit si njeri viktim politike e arrestuar nga kryeministri i vendit, por u ngrit në lartësinë e eurodeputetit, dashamirës absolutisht ndaj vendit që ai ka lindur dhe erdhi t'i kërkonte sap kryeministrit që pavarësisht se e ka persekutuar, erdhi me seriozitetin e detyrës vet me propozime për të ecur përpara reformat, sigurisht dhe me një zë kritik dhe nuk mund të vazhdonte të mbronte gënjeshtrat që mbron rilindja.